Drejtoria Rajonale e Shërbimit të Çështjeve të Brendshme dhe Ankesave Durres ka vënë në drejtimin e prokurisë së rrethit gjyqësor Durres ka referuar materialet procedurale në prokurim për gjykatës së shkallës së parë Durres në ngarkim të një punonjësi policie i arrestuar në flagrancë, inspektor 52 vjeç me inicialet PP. Me detyrë, oficeri patrullës së përgjithshme pranë komisariatit të policisë Durres për veprat penale të shkeljes së rregullave të qarkullimit rrugor, drejtimi mjetit motorik në mënyrë të parregull dhe largim nga vendi i aksidentit. Arrestimi në flagrancë punonjësit të policisë inspektor krye pasi në datën 6/6 rreth orës 22:30 në lagjë numër 18 rruga Sulejman Pitarka, duke drejtuar mjetin ka aksidentuar rënë një shtetas 33 vjeçar i cili ndodhet në gjendje të rëndë shëndetësore në kujdesin e mjekëve. Nga veprimet e para hetimore rezulton se punonjësi i policisë ka qenë në efektin e pijeve alkolike dhe pasi ka kryer aksidentin është larguar nga vendngjarja. Shërbimi i çështjeve të brendshme dhe ankesave mbetet i përkushtuar në misionin për garantimin e zbatimit të ligjit dhe fton qytetarët të denoncojnë çdo rast të shkeljes së ligjit.